ka një lajm ditën e sotme ende të pa konfirmuar nga SPAK, do duhet pritur nëse do të ketë ndonjë njoftim zyrtar lidhur me emra gazetarësh apo edhe trupa gjyqtarësh e tjerë me radhë që po përflitet se mund të ketë masa për ta. Keni ndonjë lloj informacioni? Un informacion kam, po janë informacionet pa konfirmuar edhe nuk duhet të abuzoj me... E, jo, pa abuzuar, sepse edhe unë prandaj e bëra me dije që SPAK ende s'ka njoftim. Unë si avokat nuk knaqem kur ka arrestime, në kuptimin ka gjithmonë, nuk sjell një arrestim, nuk sjell asnjëherë pozitivitet. Përveç se disa njerëz do përgjigjen penalisht, mirë do ishte lajmi kur s'do kishte asnjë arrestim. Ai do ishte lajmi i bukur për Shqipërinë, por ne jemi në një fazë ku nga që s'ka patur për një periudhë të caktuar dhe tashmë arrestimi përbën lajm dhe lajm pozitiv. Por për mendimin tim, arrestimet tregojnë shkallën e lartë të kriminalitetit që ka shoqëria jonë. Po ti shohësh çdo ditë ke një numër shumë të madh arrestimesh. Dhe pa dyshim, kur përfshihen gazetarë, sigurisht çështja është më e ndjeshme, sepse gazetari është më ekspozuar se sa të tjerë në detyrë, dhe shpeshherë një vije holl mund të ndaj gazetarinë investigative nga një pengim i hetimit një çështje, pra veprime që themi... A, devijime. Po, apo nga një denoncim të një ndikimi pa ligjshëm, pra me thënë drejtën gazetari është më ekspozuar, por... Edhe ligji dhe praktika evropiane ka një mbrojtje më të madhe për gazetarin, sesa për tjerët, përsa i përket lirisë që ai ka në përdorimin e gazetarisë. Gjithsesi, arrestimet kanë përshtypjen që lidhen me sistemet Sky e Crochet që janë, dhe kanë përshtypjen që kanë të bëjnë me ngjarjet më përpashme, jo aktuale, dhe besoj që është vetëm një pjesë e vogël, domethënë, është e konfirmuar që numri i shqiptarëve në Sky ka qenë më i madh se çdo popullsi tjetër, pavarësisht se ne jemi më i vogël në numra. Në sasi nominale apo në përqindje. Numri i madh i cili përfshin edhe zyrtar, drejtues, padyshim që do jap këtë rezultat. Pastaj të jemi sinqertë, nuk e kuptoj për çfarë duhet një gjyqtari apo një prokuror i Sky. Nuk ka qenë paligjshme të kish Sky, se duhet ta them edhe këtë. Parambajtja e platformës Sky mund ta kishte marrë rastësisht edhe gjithë secili nga ne, edhe pse nuk ishte një platformë si gjithë tjerat, sepse do paguaje. Pra thua, çështja në fjalë ka lidhje me... Besoj që jo domosdoshmë gazetarët, por për disa personazhe të cilët janë përfshirë në këtë histori, që pritet të konfirmohen emrat, besojmë vim, pa dyshim që lidhet me përgjimet dhe me zbërthimin, më thënë zbërthimi, platforma është e zbërthyrë që ta kuptojmë. Por gjykatës posaçme dhe prokurorisë posaçme i duhet kohë... E di, çfarë do thuash, vilja e bisedave me aktet. Kjo e vonon, sepse ato janë gjitha zbërthyra, ato janë printuara, janë gjitha... I kanë dhe në variant elektronik. Keni informacion për lëshimin e këtyre urdhër arresteve, pra dorëzimin në... Ka, disa urdhër arreste, besoj, dhe disa masa, sigurimi, si me thënë. Disa janë alternativa, po ka edhe arreste dhe përfshin edhe ish antar gjyqësorit. Pra, përveç gazetarve, ka edhe antar... Ish antar gjyqësorit. Urojt mos ketë edhe gjyqësorit tani, nuk dihet, se ne nuk e dim, se ne nuk kemi SPAK-u që thush e kemi nxjerr vetat e urdhrin. Këta janë nivele informacionale që kanë qarkulluar me disë kolegve, por që struktura e posaçme pa dyshim që të ketë shumë atë për lajmën të ardhme, se sa ka që është e sigurët, sepse vetëm ajo platformë ka prodhuar, e thënë shumë thjesht, po të themë se si perceptohet nga dikush brënda. Ajo platformë, në kuptimin e nivelit të sasis informacionit, i jep SPAK-ut jo 5-6 muaj, si që thonë punë, por i jep pak të për një 10 vjetë apo më shumë punë. Dhe kjo është vlerësim edhe i brendshëm, po të doni, krejt informal, kuptohet. Kështu që për mendimin tim, Sky, 10 vjet punë kanë matë. Dhe janë vepra të gjithë që nuk parashkruen, do të thotë kanë parashkrim 10 vjet, 20 vjet, kështu që koha që do të marrë për zbërthimin nuk pengon vazhdimin e ndjekës penale në vijim. Janë vënë në zbatim këto urdhër arreste? Një pjesë po, janë komunikuar njerëzve që në mëngjes, mendoj. Jo, veç komunikimit, them. Po, kur komunikohet, kuptohet njifesh me vendimin edhe bën veprimet e ekzekutimit. Procedurat. Kështu që besoj që do kemi një seri ngjarje shumë më të forta se sa kjo, për shkak se tashmë hetimet në vitin e fundit, se duhet të kemi parasysh njerëzit presin që sa shkojnë një kallëzim në SPAK, nesër të bëhet arrestim. Ajo lloj veprash, ato lloj veprash kërkojnë minimumi një vit, por mund të shkojnë edhe 2 vite edhe 3 vite. Sepse nuk mund të rrezikosh ti që të bësh një arrestim shpejt dhe pa prova. Kështu që në këto 2 vitet e fundit, padyshim që janë shumë çështje që janë në fazën e fundit,
që do të detyrimisht do të marrin drejtim. Dhe për statistikë, dhe va kam thënë njerëzve se statistika është shumë e rëndësishme, edhe pse i injorojnë. Ne kemi 2.15% pafajsi në nivel vendi. Te SPAK-u, për ata të arrestuarit, është jo më shumë se 0.5. Që do të thotë dikush që futet në procedurë, po japim rastin më të mirin, ka 2.15% mundësi për të shpalli pafajshëm. Që do të thotë, numri më i madh i atyre që sot janë me akuzat, do dënohen pothuajse në mënyrë të pashmangshme. Statistika. Shkak se statistika apo për shkak të vlerësimit se hetimet dhe prokurorët shkojnë në drejtimin e dur? Po të marrësh analizën, unë e përdor shpesh vjetarin e Ministrisë Drejtësisë, ajo është një thesar për të bërë analizë edhe kriminologjike, për të duash edhe penologji e tjerë më radhë, por fatkesish ne jemi vetëm i vend që nuk bën studime të kriminalitetit. Edhe ngjarja që ne kemi patur me të mytur e tjerë, nuk është çështja, hajde po dënojmë. Fenomenet duhet gjithë bota i studion shkaqet dhe para se të dënojmë autorët, ne parandalojmë një individ që të bëhet autor. Ne jemi i vetëm i vend që ka zero studime kriminologjike. Qoftë për të thënë se pse kjo vepër bëhet dhe kush janë mjetet për ta luftuar. Gjithë bota rrit efikasitetin e zbatimit licencioj nëpërmjet këtyre formave. Kështu që statistika në këtë rast tregon shumë më tepër se sa një mundësi, tregon mënyrën se si qaset sistemi dhe tregon po ashtu edhe sa mundësi ka një person duke referuar statistikave dhe to urdhër arresti janë dhënë ditën e sotme? Ja, besoj ato nuk janë dhënë sot. Sot janë ekzekutuar, ato duhet të jenë besoj. Jo, po, më fal, kur janë ekzekutuar sot? Sot një pjesë. Në dienin time. Okej, okay, mëngjesin e sotëm i bjese. Për shkak edhe të orarit. Ta përshëndes dhe mentor Kikin, e kam në një lidhje direkte. Mentor, e di, jemi bashkë për një tem tjetër, po duke qënë se ishte lajmi ditës edhe teme e momentit fundit ndaj edhe u përfshime Jordani në të. SPAK me gjdo dit me ngjarje, kam përshëpjen kjo dosja metamorfoza do tjetë, si që thot Jordani, një dosje që do të prodhoj për 10 vitet e ardhshme golgja punë dhe volum. Skaj, jo metamorfoza, skaj. Po, skaj. Pa dushim që përgjimet e skajt kanë kapur në flagrantë shumë njerës të niveleve të larta të pushtetit politik dhe administrativ dhe kriminal, një bashkëpunim të pa precedent dhe mendoj që është fati madh për drejtsinë shqiptare që kjo platformë e vënë në përgjim nga shërbime të tjera të vendeve të bashkimit evropian dhe ju punë në dispozicion e zbardhur prokurisë shqiptare për të lundruar në lumin e madh të bashkëpunimit krim politik biznes dhe duke çuar në arrestime të një pasnjëshme, ne besoj që këtyre përgjimeve u atribuan një pjesë e mirë e arrestimit të njerëzve të nivelit lartë të botës e krimit, por edhe të sistemit gjyqësor. Pasi me mjetet të tjera ishte gati e pamundur për të mbërritur deri tek këto implikime. Ajo që më bën habisot është të paktën, imbetëm ende besnik lajmit e konfirmuar ajo që ka marrë vend si lajmë vënja në akuz e dy gazetarve që operojnë në fushën e kronikës së Zez, Artan Hoxha dhe Elton Qyno. Gjithmonë, nëse kjo është vërtet, por lajmet që janë publikuar nuk kanë marrë në një përgjë shtrim zyrtar nga ana e prokurorisë, pra për vendosin e masave të sigurisë dhe i dy kolegve, është një surprizë e hidhur për implikimin e njerëzve të medias. Do doja që të ishte një keq kuptim absolutisht në mënyrë që dy gazetarët ndër më të njohurit të fushës kronikës së Zez të mos ishin të vërteta këto akuza, pasi do të cënonte një nga aktorët e rëndësishëm të transparencës dhe zbardhjes shumë ngjarjeve të kronikës së Zez. Kështu që mbetem ende tash në kuadër të surprizës së hidhur dhe të shpresës që akuzat të jenë keq kuptime dhe çdo gjë të sqarohet. Por në fund, nëse gjithçka është vërtet, besoj që jo thjesht sipas parimit që kush ka bërë
dëmin të paguaj, por gjithkush do meritoj të marrë atë që ka bërë. Por gjithsesi besoj dhe shpresoj që kjo çështje të sqarohet jo thjesht në shërbim të dy kolegëve, por në shërbim të medias në tërësi. E qartë. Mentor, vetëm për pak çaste do të kemi një hapësirë publicitare, do të kthehemi bashkë për ngjarjen e 14 vjeçarit. E di që për pak minuta do të kem. Kështu që publicitet dhe kthehemi prapë.